Ned, këtë e dim që Anglia është vërtet favorit, edhe jo vetëm kundër ne, kundër këtjera gigante, po shpresën e kur se hupim, se për qatë kinë ardhë këtu edhe për qatë lunën e futbol, se shpresën për me fitu asnjër se hupim, edhe do vim, do dalim në fush, do apim maksimumin, deri sa të soset loja dhe në fund të shofim si da jetë rezultati, po jena sigurt me atmosferë të mirë, me fokusimin në lojë edhe... Mendon që mund të nxirret këtu rezultat pozitiv? Për të menduar, do të kesh mentalitetin që besojsh të bësh rezultat mirë, edhe shpresoj që këtë besojmë, edhe kryesoria është nuk është si do fillojt loja, si do mbaroj loja, edhe shofim fund. Gjani, ke luajtur në Angli, vite me rathë dhe kthehesh faktikisht ke luajtur ti edhe në këtë stadium. Si është ndjenja? Ka katur nostalgji apo thjesht një teren dhe një vend i njohur për ty? Shumë teren i njohur, jo se është Manchester, jo është shumë gati Galici, është ma shumë memories. Qka janë shumë, kum kanë 4 vjetë këtu edhe shumë këtë senet të duken si jatë ke prapë në vend ku vjetu edhe... Ka munguar ke? Po, si ja. Philips ka zhvilluar një sezon fantastik me City, 3 titull, Champions League, Premier League edhe Kupën. Jeni miqë nga koha me Leeds, keni patur në një ngacmim me të, apo me nëzise pritni të përbalën me njëri qitri? Sigur kemi pas kontakt, shkruim, po për këtë deshën alas kemi bisedu seriozisht, vetëm më ka shkrujt se do shifena, edhe mendojt se kur do shifena, sigur do përfaqohemi, do flasim ma mirë, po... Për ndeshën, ala s'kina bisedu, sigur të dhaj, ala është të festu, sigur të ka qef e dhaj, do shta i vjen dhe një shansë t'lu e kundërnës, edhe për qatë e ka është konkurenca e madhe, por dhe shofim nesër.